Mirë, procesi i kthimit të shqiptarëve duket se vijon edhe në këto momente, disa nëpërmjet Greqisë, fluturimeve të drejtë për drejta, disa nëpërmjet rrugëve alternative. Pikërisht në studio kam një shqiptar i cili është kthyer nga Izraeli pikërisht ditën kur ka ndodhur edhe bombardimet atje. Kam kënaqësinë të kem zotin Vaso Vreshtulla. Zoti Vaso, përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Paraprakisht do të pyesja pse gjendeshit në Izrael? Unë gjendesha bashkë me një grup të madh besimtarësh të krishterë që festonin një nga festët që ne kemi në Bibël, por gjithashtu është edhe hebraike. Kishëm atje një javë që festonim në vendet të ndryshme të Izraelit. Pikrisht, dy ditë para sulmit, ne ishim te ky vend që u sulmua dhe u mor peng nga terroristët. Aty ku ka pasur edhe viktima dhe tragosur. Po, nuk e di, a ke mundësi të na shpjegosh se çfarë ndodhi konkretisht atë ditë? Çfarë pe? Okay, unë isha në hotelat mëngjes dhe dëgjova sirenat që të binin. Them drejtën, mendova se po bënin këto sistemin e alarmit, po rregullonin, sepse se mendova që diçka e tillë mund të ndodhte. Po, ma ishit informuar që nëse binin sistemet, sirenat e alarmit duhet të evakuohesh. Një nga gjërat që ti mëson në Izrael është kjo, ti informohesh një nga gjërat që dëgjon në fillim. Po, më te? Edhe pas që të gjithë njerëzit po vraponin të gjenin fëmijët e tyre ose të gjenin këtë vendin e strehimit, edhe them drejtën atje e kuptova çfarë po ndodhte, më desh që të merr një bashkëshorten edhe të shikoja edhe unë për vendin e strehimit. Sepse ishte e tmerrshme, të shikoja gjithë atë panikë dhe stres që u prap në hotel, edhe si duket në gjithë qytetin edhe në gjithë Izraelin. Po, ju thatë pak më parë kishit rreth një javë që po festonit. Personat me cilët je shoqëruar gjatë kësaj periudhe pësuan dëntime, apo janë të gjithë? Jo, lavdi Zotit, e gjithë grupi që ne kemi pasur janë mirë tani, po një pjesë e tyre ju desh që të qëndronte edhe disa ditë të tjera në Jeruzalem, për shkak se gjithë fluturimet ishin kanceluar dhe ti nuk mund të dilje dot. Po, këtu ke parasysh ishin shtetas shqiptar? Shtetas, jo, nga Shqipëria isha vetëm unë dhe bashkëshortja. Ishin vetëm unë dhe kurse pastaj kishim një grup të madh njerëzish nga pothuajse 95 vende të botës. Që festonim së bashku tek. Ke informacion çfarë ka ndodhur me ata? Oh, domethënë ka qenë një lloj procesi i gjatë dhe i lotshëm që të iknin dhe të dilnin nga Jeruzalemi ose nga Izraeli për shkak sepse ishte shumë e vështirë. Po, si funksiononte largimi nga Izraeli? Do me thënë, përshkak se ishin kanceluar të gjitha fluturimet, ti nuk mund të lëvisje, përshkak të edhe të sigurisë në qytet. Sepse nëse bini në sirena, ti duhet të vrapoje, sepse kisha një kohë shumë të shkurtër të futeshe në këto vënstrejimet. Kështu që vetëmja mundësi ishte që të flisnje përmes telefonit, ose përmes ambasadës, dikush kush kishta mundësi. Edhe kështu ka ndodhur me të gjithë grupin. Ju u riadhesuat nëpërmjet ambasadës apo patët mundësi? Jo, në fakt, unë do të quaja një pjesë të kësaj udhëtimit tonë që ishte një mrekulli. Ne u lidhëm me një mikën tonë që është në Selanik, ajo punon tek një agjenci edhe fluturimesh, ajo mori në telefon, më tha më Vaso, duhet të dalësh tani. Ishte shumë e vështirë, e kupton, duhet për 20 minuta që të organizoje gjithë të gjeja taksin, të gjeja të merë një konfirmimin e biletës, edhe kjo ndodhi. Ndërkohë, vjonin raketat, vjonin shpërthimet, bombardimet gjatë gjithë këti 25 minutë që kishit në diskusion. Shiko, kjo procesi raketave zgjati... Më trego pak. Zgjati rreth 5 ose 6 orë. Në mëngjes herës, si që po të thoja, në futëm tek vënstrejimet, ndë një matje një kohë, mendova se, ok, thash kjo do jetë vetëm një e, nuk ka mundësijemi në Izrael, një siguri shumë e lartë. Edhe pas 10 minutash dolëm që ande, menduam se gjithë shka mbaroj, pas 20 minutash sirenat filluan prapë, e njëjta skenë, njerëzit vraponin, të gjenin fëmijet, të menin telefon njëri tjetrin, atëre e kuptuam se qa kishtë ndodhën të vërtet në gjithë vendin. Po, asistoheshit nga autoritetet, nga forca policore, apo ishte kaos, le themi, gjithse cili kërton dhe ta fërmin e ti? Orët e para, unë do thëja që ishte kaos. Pastaj, më pas një kohë e pam që gjithë shka u filloj të organizohet, kishim policë në hotel, kishim një rojë sigurimi. Po, pastaj, filloj pastaj të regulohet, po orët e para ka qënë vërtet kaos.
Ma do mëndja që keni komunikuar edhe me Izraelit, çfar kanë komunikuar ata? Si janë shprehur në lidhje me këtë ngjarje të rëndë? Konflikti ka vite tashmë që është midis Hamasit dhe Izraelit, por deri në këtë pikë askush në fakt nuk e paramendonte. E drejtë, unë isha në të njëjtën vend strehimi me familje izraelite dhe të them drejtën ishin shokuar sepse askush nuk mendonte që targeti i një grupi terrorist, le të themi, do shkonte tek civilët. E kupton, ti mund të targetosh ushtrinë nëse je në luftë, po jo civilët. Kjo ishte për mua ishte shumë e çuditshme dhe papranueshme, them të drejtën. Sepse ai viktimë mund të isha unë, siç po thoja pak më lart, dy ditë më përpara, ne ishim në atë vend. Edhe ky grup terrorist nuk shikonte kush ishin njerëzit, vetëm thjesht azgjësonin njerëz, edhe në atë vend mund të isha edhe unë. Po çfarë ke dëgjuar? Ju thatë pak më parë vend strehimin e ndatë me izraelit. Kishin ata personat afërm të humbur, çfarë informacioni kishin në lidhje me atë që kishte ndodhur? Po, ata ishin shokuar, kishin familje, njerëz nga familja që nuk po e gjenin, nuk po përgjigjeshin nëpër telefona, por ajo që më bëri përshtypje ishte një lloj, si thuash, ne jemi mësuar me këtë lloj vuajtje. Ne kemi vite dhe kemi shekuj dhe gjithë historisë tonë ne na ka ndodhur një gjë e tillë. Kështu që edhe këtë radhë ne do t'ja dalim sepse Zoti është. Pra, nëse jo bombardimet, persekutimet do ne thoni apo jo? Fix, është vërtet. Po në një farë mënyrë kishin një lloj sigurie që do t'ja dalim dhe këtë radhë. Menin fëmijët e tyre edhe kjo më ka bërë përshtypje. Nuk ja transmetonin këtë stres fëmijëve të tyre. Mundoheshin që gjithë të stres ta komunikonin me të rriturit dhe jo me fëmijët e vegjël. Më bërë përshtypje kjo. Ju thatë pak më parë që unisët vetë drejt aeroportit, apo jo, gjetët një taksi dhe unisët vetë. Infrastruktura ishte e disponueshme, kishte organizime nga ISA pat, ju thatë ishit bashkë me disa qytetarë të vendeve të ndryshme të botës. Çfarë ndodhi me ta? U organizuan, u shpërndan, u nisën për në aeroport? Po, unë mora përgjigje nga kjo mikja jonë edhe thash tani si do t'ja bëj, sepse ishte shumë e vështirë të menje një taksi, sepse duhet të aporosisje 24 orë më përpara. Por dola atje, u jam lutur Perëndis, edhe dola atje përpara tek lobi hotelit, atje takoj ca miqtë mi që ishin të huaj dhe ata, edhe më than, a ke nevojë për transport sepse ne po ikim në aeroport. Edhe disa vende të lira kishin vetëm dy. Unë dhe i me shoqe. Kemi rruga ishte me thënë drejtën ishte e qetë. Unë prisnja shumë se aq, por kontrollohej nga policia. Edhe pastaj kur kemi qenë në aeroport, ishte diçka që më shokoi akoma më shumë për shkak të kaosit, për shkak të lëvizjeve pa kontroll, për shkak të predhave që vinin atje rrotull. Qartë. Vazo, do të pyes vetëm pas pak nëse ke pasur kontakte me miqtë tu nga Izraeli gjatë këtyre ditëve, çfarë thonë ata, por do të shkëputemi për pak minuta sepse do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin e Euronews, Timi Samardzhiu, i cili në fakt e ka ndjekur nga afër gjithçka ndodh në Izrael gjatë këtyre ditëve. Timi, të përshëndes edhe një herë. Çfarë po ndodh në këtë moment, ku ndodhesh, është intensifikuar kundër ofensiva, ashtu si e thamë edhe pak më parë? Mirë, përshëndetje. Atëherë, unë ndodhem në Sderot, është një qytet, le të themi qyteti më i afërt me rripin e Gazës, mund të shihni edhe pas krave që duken tymi që vjen nga Gaza, nuk di nëse mund të shuhani. Sa është lehtësia tymi nëse mundesh? Sderot. Urdhë? Sa është lehtësia midis Sderot dhe rripit Gazës? Ala, në Via Erore është më pak se 1 km, në Via Erore. Nuk e di dëgjohen. A jeni të sigur të aty ku ndodheni? Jeni asistuar nga autoritetet, nga forcat ushtarake? Thini, çfarë po ndodh? Duket se keni shkuar shumë pranë zonës konfliktit. Ja ku këtu ku jemi ne, është ne kemi një kodër që ka shikim drejt rritit të Gazës, ka forcat shumë të ushtrisë Izraelit, të cilët ka marrë në kontroll të lartësi për arsye sigurie, në ta nuk lejohet filmohen, janë vendosur pas nesh, nëse mund ta shihni atje sërish është një kodë dhe është në kontrollin e ushtrisë të Izraelit, po ashtu në krahun tim të djathtë është tjetër kodë dhe janë ushtarët e Izraelit cilët kanë marrë në kontroll dhe ruajnë gjithë perimetrin, duke qenë se është vetëm 1 km larg nga rripi i Gazës, nga kufiri me rripin e Gazës. Pra ju asistoheni nga forcat ushtarake si apo jo? Jo, ne nuk rrethohemi lirë nga forcat ushtarake. Forcat ushtarake janë të vendosur ashtu, ne shoqërojmë
me udhëtim shoqërues vendas, pra nuk është se jemi të asistuar nga ushtria e Izraelit për të bërë gjithçka që po bëjmë. Për dyshim, ushtria e Izraelit na asistuan në disa ditë veçanta persona dhe grupe të medjave ndërkombëtare për të futur në disa zona, të cilat në këtë moment janë të mbyllura. Ne tentuam dhe po presim ende të tentojmë për të shkuar në Rejim, që është fshati ku u bëre masakra më e madhe, që ishte ai koncerti i të rinjve dhe ku shënuan shumë viktima, por dhe në moment rruga për në Rejim është e blokuar. Jemi duke komunikuar shoqërisë jonë, duke komunikuar me forcat e ushtrisë dhe të policisë, por rregullat nuk janë nuk thyen për një shqiptar të pastërti. Rregullat janë vendosura dhe në kohë lufte rregullat është mirë të respektoni. Timi doja do të pyes jam mbi këtë operacion të forcave izraelite, në cilën fazë është ajo? Ditën e djeshme ishim së bashku live pam autokolonën e cila i drejtoi Ribit Gazës. Në cilën fazë jemi në momentin që flasim? Në këtë moment ka pasur disa sulme nga Hamasi në drejtim të Ashkelonit, një sulm kur dhe ne raportuam dhe ishim prezent në momentin kur aerodromi i Izraelit u ngrit për të bllokuar 6 apo 7 mos gaboj raketa që ishin nisur drejt Ashkelonit, ato u shkatruan nga sistemi antiraket i Izraelit, dhe ushtria e Izraelit po presim dhe orën 4, pra ku skadon afatit, do dhe 1:07, ora 4 me orën e Izraelit, për të skaduar ultimatumi që dhe themi Siria dhe apeli që ka bërë qeveria e Izraelit, banorve të jugut të Gazës, në mënyrë që ata spostohen drejt, të banorve në djesë, të veriut të Gazës, në mënyrë që ata spostohen drejt jugut, ku janë lënë 2 koridore kalimi të lira për të reaguar. Raportohet nga mediat, ok, një shpërthim, ishte sërish të pranë. Timi më bën abis e si e thua thjesht një shpërthim, duket se gjatë tyre ditve të shkryer në diçka normale, në kohë ne në studio në të rogje arzaguni shumë vëmëndjen diçka e tilë. Jo, për fatin e keq, është na është bërë një gjë normale kjo pjesa e thështonave, por ne kemi arritur të dallojmë. Ky ishte një kundërshtim që bën Izraeli pa nga këto zonë këtu, prandaj nuk lejohet kalosh mandi, sepse janë vendosur artilerit që bombardojnë, pra është një sulm që bëhet nga Izraeli në drejtim të Gazës. Pra kemi arritur të dallojmë dhe sulmet nga vijnë dhe drejt ku janë. Kemi mund të themi që e kanë në kontroll rivin e Gazës forca izraelite. Të nuk mund ta themi, nuk mund ta themi. Ilir, mediat ndërkombëtare që kanë dhe korespondent dhe gazetarë brenda Ripit Gazës, që është një zonë e cila mbahet në kontroll nga terroristët e Hamasit, por jo vetëm, ka dhe grupe tjera, cilët po sulmojnë Izraelin. Pra, në këtë moment e presim orën 4, kur pritet të përfundoj, dhe afati 2 rrugëve të lira për të larguar, më pas do shohim. Po, në lidhje me korridoret humanitare, thimi, doja do të pyesja, do të ketë edhe nesër një orar të përcaktuar përsa i përket qytetarëve, banorëve atje, për të larguar nga zona e konfliktit, apo gjithçka përfundon sot? Ilir, kemi mësuar në luftë që asnjëherë nuk ka, le të themi, nuk mund të parashikojmë çfarë mund të ndodhë mbas ore, jo më çfarë mund të ndodhë nesër. Afati ishte 10:04 gjithmonë referuar orës së Izraelit. Pra, në orën 4 që shënon orën 3 në Shqipëri, përfundon afati rrugëve të lira për banorët e veriut të Gazës për shkuar drejt rrugës. Dhe çfarë do të pas? Kjo mbetet për të parë, siç është për të parë çdo gjë çfarë do ndodhë. Po thimi nga informacionet që ke, kanë qenë të shumtë banorët të cilët janë larguar nga Ripi i Gazës. Ilir, dhe tu ka një përplasje, ka një luftë mediatike. Mediat dhe autoritetet izraelite thonë që janë larguar një numër i madh banorësh me kafshë të vijake, me kuaj, me gomer, me mushka, janë larguar drejt jugut, ndërkohë që pjesa palestineze e Hamasit thotë që jo, nuk e larguar dhe janë në veri të Gazës. Kjo mbetet, pa janë dy burime, ne nuk kemi aty për ta verifikuar për pasu burimin e tretë dhe atë më zyrtarin. Njëra palë thot i lëguar, njëra palë thot nuk e lëguar, kjo nuk djeta një që pa ndodhë brënda në pjesën verjore të Ripit. Thimi edhe diçka tjetër, në basë orës 4, do të intensifikohen sulmet izraelite kundrejt Ripit Gazës? Këpëtët, Ilir, dhe njerë, këtu e kam suar që në lutë, për në sërisë një në tjetë ende, asë që për do ndodhë. Ka të informacione që hidhen që rrimisht
që hidhe qëllimisht në qarkullim në autoritetet qeveritare izraelite për reagime që do ketë fjetar në mënyrë që të rrisit në mëndje nga një gjithë tjetër që ata janë duke bërë. Pra, ende du të presim dhe shohë që shfarë për do të ndotë bas orës 4, një tjetër e shtënë, njërë Izraelin vetim të ripit gazës. Pra, bete për të parë mes orës 4 se shfarë do të ndotë. Timi, do të mbetemi në komunikim të erë pasershëm. Mundohu që të kesh kujdes gjatë gjithë kohës, ti edhe Oldi gjithashtu. Shumëllimderit. Isha me Thimi Samardxhiun, i cili në fakt prej ditësh ndodhet në Izrael, atje ku në fakt po zhvillohet një kundër ofensiv kundrejt ripit Gazës. Dhe i themi edhe njerë bisedës në studio, jam me zotin Vaso Vreshulla. E lam bisedën pikërisht e kontaktet të këtë njohurit e tu në Izrael. Ke folur gjatë këtyre ditëve, çfar ka ndodhur atje? Normalisht kemi një kontakt të vazhdushëm edhe një pjesë e madhe tyre, si që tash edhe më lartë, janë të trembur, të terrorizuar, akoma nuk kanë gjetur ku janë familjarët e tyre. Një pjesë e tyre kanë familje që janë marrë pengë, edhe janë në pyetje, janë gjallë, ose janë si janë qëra si këto. Qartë. Unë të falenderoj shumë për gjithë të rëfim, ma do mëndja s'ke qenë as pak i letë, gjithë shka ke përjetuar në ato orë sulmi të ripit Gazës, Hamasit konkretisht ndaj Izraelit, që pesoj që të mos përbalesh në vijim në tila situata cilat ndodhin njëherë në jetë. Falenderoj edhe njëherë që ishen. Unë ju falenderoj juve edhe me që ka mundësin për të dhënë një mesazh që unë jam një besimtari krishterë që lexoj Biblën çdo ditë. Doja të thoja që Zoti, vetëm Zoti mund të sjellë paqe në atë vend, edhe jo vetëm në atë vend, por në gjithë botën, sepse ai është princi i paqes, që quhet Jezus Krisht. Apo jo. E mbyllim këtu. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve.